Banor, sfida buxhetit vjen në vijim për ju. Në çdo cep të shtëpis janë të shpërndara 40 paketime të Prince Coffee 3-në-1. 20 nga to janë me një kod fitues brenda. Ju keni në dispozicion 15 minuta ko për të gjetur paketimet nga rënja a gongut. Se cilin nga ju që i gjen ato, merend njëri pas tjetrit i hap në dhomën e ndajes dhe kodet brenda paketimeve duhet thënë me zë dhe për mes lojës rëtullo dhe fito e kuptoni nësë është një kod fitues apo jo. Kodet do të dëshifrohen në ekran për të kuptuar përqindjen e fituar të buxhetit dhe jo vetëm pasi njëri nga paketimet e sjell një telefonat në shtëpi për atë që e gjen. Pritni, t'ju spjegoj. Do më thonë një në për çdo cep të shtëpisë, janë 40 copa, du të me gjetë sa ma shumë që mi aqëllu në bile 20 me gjetë. Qëtu ka me na dola jo, du të mi shprazim, marim një të njere, si ti qelim që janë me kafe mrena, i shprazim, i athojmë kodin, këtu dela jo, na kalëzën sa e kina fitu. Qa mund, për shaman, kjo 3, 2, sa ti gjeni? Po një një që e ka që ato me telefonat, qa i ka drejt mi thirë dikën? Loqë. Shtëpisë.